Ka përfunduar pas ditën e 21 qershorit procesi i zgjedhjeve në organet e reja drejtuese në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Komisioni institucional i zgjedhjeve shpalli rezultatin me anë të vendimit të bërë publik. Nga votimi i studentëve dhe stafit ka rezultuar se kandidatja Lindita Mukli ka marrë 49 vota nga stafi akademik dhe 117 vota nga studentët. Kandidati Andon Kume mori 45 vota nga stafi akademik dhe 271 vota nga studentët. Shkëlqim Fortuzi mori 110 vota nga stafi akademik dhe 461 vota nga studentët. Kandidati Osman Metalla mori 92 vota nga stafi akademik dhe 417 vota nga studentët. Në UAMD është votuar dhe janë zgjedhur dekanët e rinj të universitetit. Në Fakultetin e Teknologjisë e Informacionit fitues u shfall kandidatja e vetme në garë Anjeza Pasku. Në Fakultetin e Biznesit, Lambi Prendi, i cili garoi me dy kandidatë tjerë. Në Fakultetin e Studimeve Profesionale u shpall fitues kandidatja Rezarta Kalaja, e cila nuk ishte kandidatë rival në garë. Në Fakultetin e Shkencave Politike e Juridike fitues u shpall kandidati Linert Liraza, i cili fitoi përballë kandidates Gendiana Kalaja. Në Fakultetin e Edukimit fitoi kandidatja e vetme Klodiana Leka. Pas procesit të numërimit, rektori i sapo zgjedhur falenderoi të gjithë ata që e mbështetën. Së pari duhet të falenderoj të gjithë votuesit e mi, sikurse të gjithë ato kolegë të cilët të votuan kandidatet e tjerë. Votën kundër të tyre do ta konsideroj si një detyrim për të punuar fort për realizimin e gjithë pikave të programit dhe të platformës të cilën unë kam shpalosur. Ne faktikisht kemi zhvilluar një fushat mjaft qytetare, një fushat të civilizuar, mund themi se një fushat model për gjithë universitetet shqiptare, për universitetet publike.